Po, pra këtu unë nuk jam dakord. Për ta mbyllur këtë temë, se me që doli deri te revolucioni kuqi i 97-s, me Zani Çauçi. Po, është po ky ishte në emision, ishte argument. Artur Sheu ishte individualisht argument te ky, te ky, te ky emisioni investigativ që bënte te pjesante. E bënte, jo më tani. Edhe tani më kisha më kontakti me generalin, generali italian. Implikonte politikë shqiptare, ndërkohë që aktivitetet bënte në Itali dhe ishte implikuar në Itali. E kuptoj. E kuptoj. E kuptoj. Profesionalizmi i gazetë i Rajtreshit, profesionalizmi i Rajtreshit. Edi Rama, këtë vënd, Edi Rama, këtë vënd, sa që mblidhen panelet televizive për të provuar apo jo përfshirjen e Edi Ramës në krim të organizuar. Pse nuk diskutohet për nivelin e ekonomisë? Pse nuk diskutohet për arsimin? Pse nuk diskutohet për rendin? Pse nuk... Po kjo ishte tema. Kemi diskutuar. Kemi kaluar nga metamorfoza, ke raj, nga raj, ke... Dëgjo, ta përzon ty tani më. Ka vite që nuk diskutohet këtu për gjëra serioze, për qytetarët. Këtu diskutohet akuzën dhe Edi Ramës dhe një palë tjetër që e mbron më kesë avokatin më gjyqë një të përfshirë në krim. Kështu që... Pa për ju është i përfshirë në krim, zoti Ramë. Atër, pa diskutim që është pjesë, pa diskutim që është pjesë e konfirmuar dhe nga zëvendës kryeministri. E ka patur politik qeveritare kanabizimin. Pse? Sepse ndikon në rritjen ekonomike. Pra, zoti Rama, ndikon në rritjen ekonomike. Sepse referuar kontrollit të lartë të shtetit nga vitit 2014 dhe në vitin 2024, dëmi që i ka shkaktuar kjo qeveri, kjo administrat, arkës së shtetit është 10 miliard euro. Dakor? Dhe këtu, vje shumë kesh, se nuk ju dha hapsirë fare, diskutimit të programit Partisë Demokratike. Aty po shkojmë. Së është e vetmja forcë politike që sot po artikulon një program, po ju drejtohet qytetarëve. Gjithë ky diskutim nuk i drejtohet. Arbi, të lutem, baba im dhe baba jot, familjar tanë, qa fitun nga ky diskutim? E kam pyetje direkte, shumë miqësore. Çfarë fiton nga ky diskutim? Mirë, po këto kanë një gjë, janë aktualitete politike dhe në bazë të cilës meqë çfarë fiton njerëzit tanë? Jo, po kanë një gjë. Nga ky, në bazë të kësaj, do përgjigjesh. Çfarë fiton? Imazhin në Shqipëri. Do ti, do kush, do çfarë fiton? Okej. Ore direkt çfarë përfitojnë? Familjet tona. Po më po. Po më po. Nga ky diskutim. Po ta them unë çfarë. Kemi 40 minuta të diskutojmë. Po më mirë, edhe një herë. Do thuash çfarë fitojnë? Je tu marko. S'ka fituar si gjë. Po mirë, ti apo jo? Shkurtimisht. Je tu marko. E ka kurt PR-i dhe mes. Këdo. Çfarë fitojnë nga ky diskutim? Përfshihet apo jo? Nga raj, nga metamorfoza, nga ta japun përgjigjen që të kalojë te programi PD-s. Pa tjetër më rrad. Shqiptarët nuk është diskutimi çfarë fitojnë, po në bazë të këtij reportazhi opozita ka thirrur një protestë. I dashur, më pyete, më bëri një çështje në rrëzimin. I dashur, më bëri opozita. Po bëri pyetje apo jo, ja përgjigje. Të dalësh të gjush me molotov. Po më vjen për pyetje, daj përgjigje. Të dalësh të gjush me molotov, të rrahësh policin, të thyesh institucionet, është ajo që ka nevojë Edi Rama sot. Që të dali si e keqja më e vogël. Që t'ju thot shqiptarëve, unë me gjithmen vjedh, me gjithmen kam lidhe me bandat, po ama po bëj kulla, po ama po ngreni kokën dhe po shihni diçka të bukur, shikoni opozitën, rrahin policët, gjujnë me molotov, djegin gomat, janë për kaos, nuk njohin institucionet. Jo, zotri, ky është modeli opozitës që do Edi Rama.